Kryeministri Rama ka larguar edhe dy drejtorë teknik të cilët u emëruan pas marrëveshjes së 18 majit. Gjatë ditës së njëjtë është kërkuar Arjan Hoxha si drejtori i përgjithshëm i burgjeve dhe vendin e tij Kazanar Benchuko, deputeti aktual i Partisë Socialiste. Ndërkohë është kërkuar edhe Arjan Byrykbashi, drejtori i hipotekave, vendin e tij Kazem Blerina Doraci. Herët Rama largoi nga detyra administratorin e USHE-s dhe drejtorin e Alvizmit, duke rikthyer Adrian Çelën dhe Artan Lamën.